Horoskop i ditor, data 8 prill 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Abonohuni duke bërë subscribe në kanalin ton të YouTube. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Parashikimi për dashin, thuhet se nuk do të keni mundësi të ndihmoni një mik që jeton larg. Do të ndiheni të frustruar sepse jeni një person që jeni në listën e parë të personave që kanë nevojë për ju. Demi, një afërm i juaj ose shok i ngushtë ka nevojë për një kujdes mjekësor. Nëse vendosni panik, asgjë nuk do zgjidhni. Merrni frymë thellë dhe formuloni një plan. Organizoni një rjet personash për t'i gatuar, siguruar transporti për t'i ndihmuar. Binjakët, problemet me konkurentët do t'ju rëndojnë në mendje. Mos investoni shumë energji tek dikush që kërcënon dhe krijon drama. Përqendroni dhe bëni më të mirën që mundeni për shëndetin tuaj mendor, për zhvillimin profesional dhe aspektet e tjera të jetës. Gaforia. Puna ka filluar të ngadalsohet duke ju shqetësuar. Në vend që të prisni të mirat nga qielli, fitoni dhe merrni masa. Filloni që të kërkoni një punë tjetër. Jeni një person shumë i dashur, jeni i ndjeshëm ndaj nevojave të kafshëve, fëmijëve dhe bimëve, dhe kjo mund të jetë fitim prurse si një element profesional. Luani, edhe pse shtunduese të ndërmerrni një risk financiar, duhet të ruani disa para në bankë, diçka që ju duket e sigurt mund të rëmbejë të ardhurat tuaja. Nëse dikush ju ka bërë presion për të intervistuar në biznesin e tij, atëherë duhet ta largoni. Pa humbur kohën me shenjën e virgjëreshës. Problemet e pajisjet e shtëpisë, elektroshtëpiake dhe pajisjet e tjera të nevojshme për rutinën tuaj do ju bëjnë që të lini disa para më shumë. Kërkoni dikë që është profesionist për të marrë këto riparime përsipër dhe për mos shpenzuar më shumë para dhe për të bërë blerje të reja. Peshorja, nëse po planifikoni një udhëtim, do të keni probleme me plotësimin e kohës e dokumentave dhe për zhvillimin tuaj profesional. Nga krahu tjetër, do të bëni çështje nevojshme për të patur një vend ankimimi për probleme. Akrepi, disa të ardhura që po prisnin nuk po vinë. Ky do të jetë një problem dhe mënyra e universit për t'u treguar se duhet bërë një ndryshim. Në vend që të kapeni pas një situate toksike, lëvizni drejt një vendi tjetër. Vetë përmirësimi është niveli i lartë. Shigjetari, një plan i huaj personal nuk do të hecë, kanalizojnë energji në një kurs të avancuar studimi. Të mësoni një gjuhë të huaj do të bëjë që të diplomoheni diku dhe të keni më shumë resurse për të patur një zhvillim profesional më të lartë. Qëndroni të gatshëm për ndryshim. Britsjapi, mbajtja e sekretit u shkakton probleme, është koha të pastroheni dhe nëse kjo do të thotë që të vendosni një marrëdhënie. Në rrezik, njerëzit tuaj të dashur mendojnë që të dinë të vërtetën. Nëse ke nevojë për ndihmë mjekësore apo për trajtuar veten në një varësi që nuk keni nevojë për të holla, duhet të qetësoheni më shumë. Ujori, një takim i rëndësishëm do të anulohet dhe kjo do t'ju mërziste për shumë. Mezi e keni siguruar këtë pjesëmarrje. Tani që është anuluar, nuk dini nëse të tjerët duan të jenë pjesë e grupit apo jo. Do të merrni vendime symbjullor. Peshit, një punë që mendoni se ishte në përfundim do të rrëzohet në minutën e fundit, në të vërtetë është një bekim i maskuar. Në vend që të bini prej presionit në këtë pozicion, filloni dhe zhvilloni një projekt që ju e keni shumë për zemër. Lançimi i një biznesi do t'ju japë ilirin kreative që ju duhet dhe pasuria do të vijë përmes krijimit artistik dhe jo entitetet e tjera.